Një incident me armë është regjistruar pranë fushës së golfit në West Palm Beach, Florida, ku ndodhi ish presidenti Donald Trump. Ngjarja ka alarmuar vendin, por fatmirësisht është njoftuar se Trump është larguar nga vendi i ngjarjes dhe është i sigurt. Donald Trump është i sigurt pas të shtënave me armë zjarri në afërsitë të tij, than njerëzit që drejtojnë fushatën e tij. Edhe shtëpia e Bardh ka reaguar për rastin, duke thënë se ndihen të lehtësuar pasi u informuan se Donald Trump është i sigurt, pasi të shtënat janë dëgjuar pranë fushës së tij të golfit në Florida. Presidenti dhe zëvendës presidenti janë informuar për incidentin e sigurisë në kursin ndërkombëtar të golfit Trump, ku ish presidenti ishte duke luajtur golf. Jemi të lehtësuar kur e dim se ai është i sigurt, thuhet në deklaratën e shtëpisë së Bardhë. Shërbimi sekret ka thënë gjithashtu se Trump është i sigurt dhe se agjencia po hetohet në rastin, ndërkohë që zyra e shefit të qarkut të Palm Beach do të mbajë një konferencë për incidentin së shpejti. Një dëshmitar thotë se ai ka parë 20 ose më shumë makina policie që fluturonin me shpejtësi dhe se ngjarja është regjistruar në rrugë jashtë fushës së golfit të Donald Trump në Florida. Nga ajo që pash, 5 SUV të zeza të pashënuara bllokuan në një Mercedes gri përpara fushës së golfit. Kishte rreth 20 ose më shumë makina policie që fluturonin nga rrugët aty pranë, tha Max Egusquiza nga Palm Beach për agjencinë e lajmeve Associated Press. Trump reagoi më njëherë pas lajmeve se pranë fushës ku ai ndodhej kishte pasur të shtënë me armë. Me anë të një mesazhi drejtuar mbështetësve të tij, ai konfirmoi të shtënat me armë dhe shtoi se është i sigurt dhe mirë. Ka pasur të shtënë armësh në afërsi, por përpara se thashë theme të dilnin jashtë kontrollit, doja që ju të dëgjoni së pari këtë. Jam i sigurt dhe mirë. Asgjë nuk do të më ngadalsoj. Nuk do dorëzohem kurrë. Unë gjithmonë do t'ju duaj që më mbështesni. Bashkim, paqe. Bëjeni Amerikën të madhe sërish, shkroi Trump. Kujtojmë se kjo ngjarje vjen vetëm pak kohë pasi ndaj Trump u bë një atentat që e la atë të plagosur në veshin e tij të djathtë. Gjatë një takimi elektoral më 13 korrik, Trump u qellua nga një 20 vjeçar, i cili përveç ish presidentit, vrau një person dhe plagosi dy të tjerë. 20 vjeçari u ekzekutua disa sekonda pas atentatit. Rasti më pas ngriti dyshime dhe debate të mëdha lidhur me paaftësinë e shërbimit sekret për të mbrojtur jetën e ish presidentit.